Përshëndetje të dashur nxënës. Tema që do të marrim sot është impresionizmi. Rezultatet e të nxënit të kompetencave të lëndës janë: vëzhgoni veprat e artit të periudhës të artit impresionist. Zbuloni karakteristikat e artit impresionist dhe artistët më përfaqësues. Reflektoni mbi karakteristikat e artit impresionist. Shprehni mendimet rreth subjekteve dhe gjuhës artistike të artit impresionist. Fjalët kyçe: impresionizëm, piktura, pointillizmi. Impresionizmi ishte një lëvizje thellësisht inovatore që kërkonte shkëputjen me artin akademik dhe zhndërimin e gjuhës artistike, duke nisur rrugëtimin për lëvizjet e avantgardës. Impresionistët u frymëzuan nga natyra me të cilën pretendonin të kapnin një impresion. Ata kërkonin të analizonin efektet e ngjyrës dhe të dritës në natyrë, përpiqeshin të kapnin atmosferën në një moment të caktuar të dritës ose të motit. Midis artistëve më të rëndësishëm impresionist ishin Claude Monet, Pierre-Auguste Renoir, Edgar Degas, Camille Pissarro, Alfred Sisley. Fakte interesante për impresionizmin. Një kritik përdori fjallën impresion ose për shtypje me qëllim që të fyen të artistët e kësaj rrume. Impresionistët pikturoni shpesh të njëjtin subjekt në momentet të ndryshme të dritës. Nga fundi viteve 1880, impresioni u bë shumë popullor dhe artist nga gjithë bota filluan të përvetësonin atë. Veprimtaria praktike, pointillizmi, pikat vogla ngjyre, ndërsa impresionistët përdorin njolla ngjyrash si pjesë e teknikës së tyre, pointillistët e çuan atë në një nivel tjetër, duke përdorur pika ngjyra të pastra në të gjithë pikturën. Pointillizmi arriti kulmin e tij pas lëvizjes impresioniste të vitit 1880 dhe 1890. Megjithatë, shumë prej koncepteve dhe ideve vazhduan të përdoren nga artistët në të ardhmen. Vëzhgoni me vëmendje shembujt e pikturave pointilliste. Eksperimentoni teknikën e pikëzimit pa përdorur konture me vij për figurat. Përdorni kombinime ngjyrash të pastra. Vëzhgoni dhe diskutoni me shokët dhe shoqet e klasës pse duhet një largësi e caktuar për të dalluar konturet e figurave në pikturë.